Bismillahirrahmanirrahim. E falenderojmë Allahun e lartësuam, salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që e kanë pasur dhe vazhdojnë ta pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Këto pak minuta do ta shpjegojmë një çështje në fe e cila është shumë e rëndësishme për çdo besimtar, në veçantë në këtë kohë që po kalojmë disa sprova të ndryshme me këtë smundje e cila na ka goditur. Mirë po dhe sprovat ndryshme cilat është e natyrshme që besimtarit përballet me to gjatë qëndrimit tim këtë botë. Është e natyrshme që të sprovohemi nga si jemi krijuar për të sprovuar dhe për të na shikuar Zoti se cili nga ne është më durimtar dhe është më qëndrueshëm në rrugën e tij. Mirë po, besimtari duhet ta ketë parasysh një detaj i cili do t'i ndihmojë shumë në kalimin e çdo sprove. Detaj i cili gjendet në vetët tona, mi për një pjesë e madhe nga ne nuk janë ndalë për me meditu. Është ditur se Allahu Gjelle Gjelaluhu në librin e ti famlar në ka tregu dhe në ka mësu, se çdo sprovë cila në godet, asnjëherë nuk mund tjetë më e madhe se sa mundësia e jonë për ta kaluar atë. Për këtë, Allahu në Kur'an ka thonë, La ju kellifu Allahu nefsen, illa usaha, Allahu në asnjë mënyrë nuk e ngarkon një njeri për te mundësive që i ka. Që i bjen se, çdo sprovë me cilën ne përballemi, gjithmonë është më e vogël se sa mundësia jonë për ta kaluar atë. Pra nuk ka mundësi që njeri ju të sprovohet për te mundësive që i ka. Mi po nëse sprovat me cilat ne sprovohemi në këtë botë, janë të mëdha, kjo na jep me kuptu se ne jemi njerëz të mëdhej, ne jemi njerëz të fuqishëm dhe se tek Zoti jemi njerëz më të veçantë. Për këtë gjejmë se pejgambert e Zotit ishin ata që u sprovuan më së shumti, nga se ishin njerëzit më të veçantë e Zotit Gjelle Gjelalu. Për këtë, nëse sprova jote është e madhe, atëherë dije se pozita jote te Zoti është e madhe. Për këtë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, mallësia e sprovës është me mallësinë e imanit. Pra sa është imani, ashtu është edhe sprova. Nëse sprovat janë të mëdha, imani është i madh, pozita jote është e madhe te Zoti, dhe kështu me radhë. Dhe kur ne e dimë se mundësia e jonë për ta kaluar sprovën është më e madhe se sa vetë sprova, atëherë ky është një motivim i madh për ne që të jemi të qëndrueshëm dhe të përballemi me këtë sprovë. Ashtu si që Allahu Gjelle Gjelaluhu në kam su, pra ti mbështetemi Allahu dhe ti marmi gjitha sebe për cilat në nëzirën nga kjesë provë. Thotë Allahu në Kur'an, Wa me jetë wakkele ala Allahi fe hua hasbu, kush me dëvërtet i mbështetet Allahut, Allahu do t'i mjaftoj ati. Po ashtu Allahu thotë, Wa me jetë të qillahe je gjallahu ma khraja, kush me dëvërtet e ka frik Allahun, Allahu të t'i bëj rrugdali ati. Pra nuk në ndodh asgja, pa thonë Zoti Gjelle Gjelalu. Kullen ju sibena, illa ma këtëb Allahu lëna, thuaj, nuk në ndodh neve asgja, vetëm se ajo që Zoti jo në e ka shkru, hua me ulana, aj është mbrojtë si jon, aj është ndihmtari jon, wa ala Allahi felje të wakkelil mu'minun, dhe se besimtarët letë mbështetën vetëm tek Allahu. Pra kur ne i dim këto sekretet cilat Allahu Gjelle Gjelaluhu na i kam sun librin e ti, atere pa dyshim se do t'jemi shumë më të fort për balë gjdo sprovë. Pra e dim se nuk në ndodh asgja vetëm se ata që Zoti na i ka caktu. E dim se sprova cilin Allahu na i ka caktu gjithmonë është më e vogël se sa mundësia e vetë njeriut për ta kaluar atë sprovë. Dhe se kur Allahu me dëvërtet e da robin e vetë e sprovat, dhe se kur robin me dëvërtet i mbështetet Zotit vetë, Zotit ti do t'i mjaftoj, dhe Zotit ti do t'i ban rrugdali. Pra lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që t'jem prej atyre që Allahu në sprovon me ngri gradat tona, me i fshim e katët tona, dhe në sprovon për ata se imani jonë është iman, dhe pozita e jonë të Zotit është e madhe, dhe na ban prej atyre që i gjejmë shpërblimet për këtë sprova kur do të dalmi para ti për dhënë llogari. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.